Kozmetika Era me pronash Petim Goshin ka një dekad që merrem me distribuimin e firmave të mirënjohura, si dhe përfshin rrjetin e kozmetikave Era në qendrën tregtare ETC. E gjithë kjo filloi si biznes familjar në qytetin e Prizrenit e që pastaj të zgjerohet në nën seli, në qytete të ndryshme të vendit tonë. Era Kozmetik është hapën prej 7 prill 2010. Atu kemi startu në Prizren, baza e parë fillestare ku kemi fillu me i marë kont, ashtu. Filiale a parë ka qenë në ETC në Prizren, ku kemi startu me një biznes familjar, unë me motrën tem dhe me një punëtore fillimisht, e me pastaj kemi arë duke uzëru mas e 2-3 mujë dite në PEI, mas një viti në Gjilan, e kështu. Era Kozmetik gjithseti ka 9 filiale, 8 janë shitje me pakit të kozmetikave, kozmetik shop që përmban parfima, deodoranta, make-up profesionale dhe amatorë se normal, tjetës e përdiqme. Dhe depoja cila gjendet këtu, depo me shumit të cilën e furnizojmë jo vetëm kozmetika tona, po dhe blersat në përgjësin në Kosovë, të cilët na i kemë të kontraktu. Furnizimi me produkte në këtë kozmetik bëhet nga vendet si Franca, Polonia, Greqia e vendet të tjera, në këtë mënyrë duke i distribuuar 6 brende të ndryshme. Kryesisht, depoja jonë furnizohet prej jashtit. Ne i kemë distribucionet që i kemë prej Francës, Polonisë, Bulgarisë, Greqisë dhe Turkisë, ndërsa kozmetikat në për qytetet të cilat i kemë, ato marrën edhe prej bljerjeve të mbrenshme, edhe ata nuk janë produkte vendore, sepse kozmetik nuk prodhohet në Kosovë, mirë po marrëm edhe për blerësve që. Po, ne i distribuim dikon 6 brende, i kemi parfimat të Francës, cilët janë prej këtu, parfimat të Polonisë, për kësaj pjese, edhe më radhë, ka memat të fëmijëve, ka produktet të make-upit, edhe kështu më radhë, prej Greqisë, prej Bulgarisë, prej Turkisë, i kemi 6 brendet të cilat në mburëmi me kualitetin e tyre. Në firma jo në është të përqëndru me mas shumë të me produkte evropiane me punu, për shkat kualitetit edhe cilësisë e produkteve. Edhe asë njëherës kemi pas ankesat nga ona e mishterive apo klientëve tonë. Na i kemi në distribucion brendin e Katrina Lej, këj brendi këtu, është një brend turk, ndër kozmetikat ose fabrikat e para, të kozmetikës në Turki. Jemi të frekuentum shumë mirë për shkakun e kualitetit. Edhe janë disa artikuj me tekst të veçantë, maskara, lajnera dhe pudrat e cilat klientët tonë i njohin më nështë edhe më mirë se na. Ndër të tjera, Goshi tregon produkte që kërkohen më shumë nga kosovarët. Në sezonën verore, shambull, më shumë shkojnë parfume dhe deodorante, edhe make-upi, po me qenë se si vjetë është pandemia, ka një ramje pak ashtu, po kryesisht na me parfuma, muj me thonë që jemi lider për parfuma të, me kualitet të lartë në çmimin të cilën e posedojmë. Të dy gjinive, kemi diçka dhe për fëmi. Moshare dhe mesme janë mas shumë të frekuentus të brendeve tona. Po për shambull, në qoftë se shkojmë të produktet e meshkujve, parfumet për shambull si kur këto, të zonë janë imitime, ose aroma është konkretisht e njëjtë, mirë po emri nuk është po aj. Shambull, nëse e marrëm një partikull, është komplet aroma e busit, mirë po është imitim edhe nuk është qaj të manështë. Por sa është çmimi i vëlletshëm për blerje në këtyre produkteve, duke marë parasysh standartin njëtësor që është në Kosovë, na tregon vetë Goshi. Ne kemi dy modele të shambull të parfumeris, kemi parfumat të shtrajt të një kategorie të matë lartë, edhe nuk gjinë në gjithkon, për shambull të produktet të, janë produktet të cilat i marrin vetëm vendet ekskluzive, marrin, dhe më thonë,
kozmetikat ekstazive ose vendet më ekstazive. Ndërsa për jetë të përditshme dhe matë lira i kemi brendin tjetër, të cilët i përshtatet kategorisë blerëzve tanë cilët janë në Kosovë. Ka dhe këta përdurit edhe vetë, sepse është kualiteti mirë, po ka dhe shmim të ashtë shumë. Pavarësisht që ka pasur rënje të shitjeve në biznes, shkak i pandemisë, ai thot se kërkesa për produkte do të ketë gjithmonë pasi që vetë përditshmëria e jetës kërkon një kujdes për veten. Ka ndikuar shumë për shkakun se blerësit tanë kanë pas një tkurje në bizneset e tyre. Edhe me ndaljen e frizereve, me ndaljen e dasmave, kemi pas rami edhe na në qarkullim. Mirë po, jeta përditshme dhe përditshmëria që kanë përdorë produktet, ato vazhdojnë shiten dhe vazhdojnë gjenë. Mirë po, sezonis që që kemi frit për zë vit, nuk kemi pas. Prodhimi i kozmetikës sot ka arritur në një nivel të lartë dhe që kujdesi për veten dhe lëkurën është kthyer në një mënyrë jetese.